Sërish në transmitim të drejt për drejt, kemi hyrë tani tek momentet dhe minutat të kushtuara intervistave dhe bisedave këtu në studio. Do të flasim fakt për ditët e fundit dhe në një farë mënyre përmbledhjes së ngjarjeve kryesore, nëse kjo mund të bëhet për gjatë vitit që lam pas. Kjo javë në fakt i jep fund edhe vitit kalendarik, por jo problemeve që u shfaqin gjatë tij. Dhe për çuditë të gjithëve, në fakt të gjitha surprizat duket sikur ishin lëm pikërisht në fundin e vitit për të shfaqur në jetët e qytetarëve. Duke filluar që nga konfliktet brenda opozitës, me kuvende, me shqyrje dyershe deri te krishtlindjet e hapura, madje transparente në maksimum, me daljen e dhënave personale të qytetarëve, pikërisht këto ditët e fundit. Teksa qytetarët po përgatiten të harrojnë disi hallet dhe të pynë në rutinën e vitit të ri, problemi mbetet po aty ku ishte. Të gjithë dinë gjithçka për njëri tjetrin dhe jo pak parashikime janë bërë për ndonjë konflikt të mundshëm social, që nga vendet e punës e deri tek krimi që kanë dorë shumë të dhëna tashmë. Për të parë pikërisht nga ky këndvështrim ne kemi të ftuar analistin Lutfi Dervishi këtu në studio. Kënaqësi profesor si gjithnjë. Mirëseardhje. Sa e ke rrogën, ka qenë në kufin të legjendës në Shqipëri tashmë. Nga ato pyetje që nuk ishte kështu etike ta bëje. Megjithëse bëj shpesh tani nuk kam kuptim. Tashmë nuk ka një nevojë. Nuk ka asnjë kuptim. Është bërë një parashikim dhe deri diku analiza për konflikte sociale. Në fakt, sa e mundur është kjo? Po, para se duke bërë dhe një përshkrim për madhësinë e problematikës që përsillin nga publikimi. Konflikte sociale do të ishte një ngjarje e rëndë, sa më shumë që kalon koha, aq më e madhe bëhet rëndësia dhe rriten dhe shqetësimet për atë çfarë ka ngjarë. Sepse si thua, jemi në faqet e para të një romani horror, sepse bëhet fjalë për dhënat personale, dhe dhënat personale nuk është thjesht vetëm paga, po është celulari, adresa e-mailit, adresa vendi punës, numri ID-s. Dhe në këtë sens, është shqetësues në fakt disa gjëra, ajo që ndodhi, reagimi, dhe ajo që fana pretë për para, që farë kemi në javët dhe në muajt që të vinë. Nëse ne themi që kjo gjë ndodhi, i ka ndodhë gjithve, dhe kjo është pjesa e parë që është bërë pak e bezdishme. Në fakt, ndjesa, si hapi parë është konsumuar. Hapi dytë, që është më e rëndësishme, kërkimi për një thellim të thellë, të gjithanshëm, për çfarë ka ndodhur, mungon. Do të thënë është një, duket hetim sipërfaqësor, i vonuar, sepse nëse do të kishim vepruar drejtësia aty ku duhet, me shpejtësinë e duhur dhe me përgjegjësinë e duhur, që kur doli lista e patronazhistëve, që në një farë mënyrë është si thua është e zhveshit tre çerek çdo njeri, ndoshta nuk do ndodhte kjo që ndodhi me tre listat e fundit, dy pagat mujore të ardhme të pritjes e targave, apo siç është bërë tashmë e pritshme që mund dalin dhe dhëna të tjera që shumë pak kanë mbetur në fakt pa dalë. Pra hapi dytë do të ishte një hetim i plot, i thelluar dhe i gjithanshëm. Hapi tretë, garancitë që po merren masat që kjo gjë të mos ndodh më. Do të thonë aq sa kanë mbetur, aq pak sa kanë mbetur, do të mos ndodh më. Për fat keq, do të thonë kemi mbetur vetëm hapi i parë, por në fakt është vetëm justifikimi më shumë, do të thonë që kanë ndodhur gjithandej, i kanë dalë gjithve, por në fakt këto për masa jo. Do mund të kenë ndodhur gjëra më të rënda, por kanë ndodhur shtetit, jo qytetarit, individit i beson të dhënat organeve shtetërore dhe befas ishte në WhatsApp-in e gjithë se cilit. Rreziqet janë, sepse përthama e konfliktit, ne një shoqëri që nuk është e qetë, dhe më tërë me gjithë është fund viti, me gjithë se mund të ishe kjo atë le temi java ma e këndshme, ma e qetë, ti nuk shikon njërës të qetë, me problemet të ndryshme, dhe është indicje, dhe janë, si të themi, ushqim për konflikte në familje, ushqim për konflikte në biznese, ushqim për krimet mundshme, sepse tashmë të dhënat janë në dorën e gjithkujt, dhe di rrogën, di adresën, di numrin e celularit, di targën e makinës, dhe njerëzit janë një farë mënyrë të pasigurt dhe jo të qetë për çfarë i pret për të nesërmen. Dhe reagimin anë tjetër është gjysmak. Do të thënë është një ndjesë e vonuar, një fillim hetimi akoma më i vonuar, dhe pasiguria për të nesërmen që mundet ndoshta të dalin dhe informacione të tjera. Çfarë zgjidh ndjesa në fakt dhe për të zgjatur edhe pak më tej këtë çështjen e përgjegjësisë. Nëse do të themi
siç kemi parë qasjen, pak nga kryeministri për këtë përgjegjësim personale. Si do të ishte kjo në raport me madhësinë e kësaj ngjarje? Nëse do të kishte sërish një qasje të tillë. Kur bëhet një gabim ndjesa është hapi I parë. Domethënë ndjesa e thellë dhe sinqertë është hapi I parë për të thënë që më vjen keq, që kjo ndodhi. Por kjo nuk është mjaftueshme nëse nuk shoqërohet me shpejtësim me hapa të tjerë. Nuk ka sot asnjë, domethënë të pagjurmueshëm. Krimi kibernetik sado I padukshëm duket I ka gjurmët I lë gjurmët më të thella se sa ai krimi I zakonshëm. Drejtësia veprim e vonesë, domethënë që në momentin e parë, që në orën e parë, ajo dihet se cili është institucioni që I ka këto dëna dhe I ka agreguar këto dëna. Edhe me patronazhistë të flas në muajin prill. Dhe duket më tepër si një hakmarrje që duhet shkundur gjithë sistemi për të marrë vesh që diçka e madhe çalon, ëh, dhe nuk shkon. Dhe nuk bëhet fjalë për një individ këtu. Në këtë rast nuk është fjala thjesht vetëm për një individ që ka shkuar, ka marrë ato dëna dhe I ka nxjerrë. Duhet të bëhet fjala për sigurinë e gjithë sistemit. Bëhet fjala për a janë investimet e nevojshme. Nëse janë bërë këto investime, domethënë çfarë kuptimi ka që paratë janë dhënë dhe siguria është kompromentuar. Një ndërthurje e garancia për përgjegjësisë morale dhe institucionale. Është morale, individuale, institucionale. Nuk ka të përjashtuar. Nuk bëhet fjalë thjesht që është një individ, se po të jetë një individ adresohet ajo. Gjendet një individ dhe nuk bëhen më këto gjëra. Është fjala e mekanizmit që nuk ka funksionuar dhe e zinxhirit përgjegjësive. Kam përmendur që në momentet e para këtu në këtë studio, në këtë televizion, kam marrë një rast nga një gjë e tillë që ndodhi në një bankë, që dolën disa dëna dhe drejtori ekzekutiv I bankës brenda ditës, pa u mbushur 24 orë, do të thonë filloi hetimin, mori masat, përjashtoi nga puna njerëzit, IT-ja gjeti nga kishte dal faili. Pra, veprohet me shpejtësi për të nxjerrë përgjegjësitë dhe për të dhënë një garanci që kjo që ndodhi ndodhi, por nuk do të ndodh më nga brenda për shkak sepse fatura është rënd, njerëzit aty e pan se çfarë do të thotë të nxjerrësh të dhëna. E njëjta gjë do të kishte vepruar edhe në rastin e rrjedhjes së parë të informacionit, rrjedhjes së dytë, rrjedhjes së tretë, rrjedhjes së katërt. Ka asgjë, është slogani që po bëjmë hetime dhe duket më tepër që e shtyn në kohë se sa e zgjidh në kohë problemin. Është e madhe kjo ngjarje aqsa për të detyruar një grupim politik ose një qeveri të përgjeshme dhe të moralshme për dhënë dorëheqjen dhe për të shkuar prapë në votbesim tek qytetarët? Po, kjo është po për një vend normal ku nuk ka ku domethënë skandalet nuk zën skandalin. Do të në një vend normal sigurisht këtë do ishte një ngjarje shumë e madhe, mund të ishin këmbë parlamenti, mund të ishin këmbë institucionet e sigurisë, mund të ishin këmbë institucionet e drejtësisë, mund të ishin këmbë po për arsye të tjera në rrugë qytetarët. Çfarë do të thotë? Do të thotë ke zhveshur nga privatësia, ke zhveshur nga elementet thelbësor dhe i ke lënë lakuriq të ekspozuar para kujdo, përfshirë dhe krimin e rrugës apo krimin organizuar. Sigurisht, por domethënë spari do të fillohet me institucionet. Ktu nuk ka asnjë përgjegjësi institucionale. Ka vetëm thotë nga ne nuk ka dal. Domethënë garantojmë qytetarët që nga ne s'ka dal. Po tash nuk ra ky shiu I dëndur që ra dhe në rrogjet e këto dëndur. Një far ping pongu, kjo që po thoni ju. Pra, midis institucioneve. Ping pongu I shfaqësimit më shumë se sa I përgjegjësive. Domethënë tek un s'ka ndodhur, s'ka ndodhur, garantojmë këtë, I kemi të sigurta këtu, I kemi të sigurta atje, në kohë që dënat janë të gjitha në shesh. Ndërkohë, nga kryeministri kemi dëgjuar një qasje deri diku inovative, mund ta quajmë për të shkuar me pyetje për çështje të ndjeshme dhe të rëndësishme tek qytetarët. Në dukje dhe me një lexim të me një lexim sipërfaqësor duket shumë gjë e mirë, po ndërkohë ngjan edhe si referendum. Çfarë është në të vërtetë? Shiko, janë provuar në vite tashmë këto historitë stop korrupsionit, stop ndërtimeve pa leje, denonco në komisariatin digital, Shqipëria që duam. Nuk është problemi, do të thënë njerëzit votojnë dhe ta delegojnë përgjegjësinë që ti në bazë të programit që ke paraqitur, do qeverisësh për 4 vjet, për të zgjidhur për të arritur objektivat dhe zgjidhur çështjet që ti mendon që janë të rëndësishme. Pra, e ke marr pëlqimin nga njerëzit. Do të thonë si nga ato që kanë votuar pro dhe si kundër ke mandatin për të qeverisur. Këshillimi në vetvete nuk është në një gjë e keqe,
por këtu problemi nuk është tek mungesa e këshillimit, apo domethënë që kemi një shoqëri kaq e stabilizuar dhe kaq pa probleme saqë tash duhet pikasim çfarë problemesh kemi ne, që ti vëmë si prioritet. Nuk më duket se jemi në këtë situatë, domethënë problemet janë të dukshme. Problemi ta zëm çfarë mund të bënte qeveria në të mirë, do të ishte më shumë transparencë. Jo ato tipit të tabeleve të Excelit që kanë dalë, por më shumë transparencë duke zbatuar ligjin që është në fuqi, ligji për drejtë informimit publik në dokumente zyrtare. Çdo institucion duhet të bëjë minimumi 70-80% të transparencës, duhet ta bëjë pa kërkuar askush. Kur gazetarët apo qytetarët kërkojnë informacion, duhet të ketë një mekanizëm automatik, siç e parashikon ligji, për zinxhirit përgjegjësive dhe që informacioni të bëhet publik. Do të thënë, janë disa gjëra që janë shumë të thjeshta për t'u bërë, nuk ke pse kërkon gjilpërën në kasht kur i ke mullarët përpara dhe qartë. Merresh me, do të thënë, kërkosh një gjë që nuk është problem, nuk është prioritet. Ndërkohë, sistemi ynë i drejtësisë ose jeta tek drejtësia sjell të reja gjithnjë. Më e fundit është harta e re e gjykatave, një rishpërndarje që duhet në fakt për të parë se si nëse do të realizohet dhe do të implementohet, se si do të ndikojë tek një qytetar i thjeshtë që ka një çështje për të ndjekur. E keni parë ju këtë dhe ka është legjitim shqetësimi këtu se është parë që ka një shqetësim. Tani harta e re nuk është e re e para, është provuar një herë në vitin 2009 dhe ka dështuar me sukses. Edhe kështu që ai sukses nuk kishte pse të përsëritet tani në 2021-shin. Do të thotë çfarë do thotë harta e re është eufemizëm. Kush është lajmi, po i shkurtojmë 10 gjykata, po mbledhim nga 6 gjykata apeli, po bëjmë një gjykatë apeli në Tiranë. Dhe ka dy koncepte për drejtësinë, ose një koncept universal. Dhe drejtësia duhet të shërbejë njerëzve, se nuk është edhe është koncepti gjeografik, ha? Sa më afër ti jesh, aq më mirë i shërbehet njerëzve. Është koncepti miqësor, ha? Sa më miqësor ti jesh me qytetarin. Çfarë ka ndodhur për shkak të reformës në drejtësi, po ndodh procesi i vetingut, po bie numri i gjyqtarëve në sistem, në gjykatën e apelit, në gjykatën e rrethëve. Dhe për shkak të mungesës së numrit të gjyqtarëve, ne vim në një situatë që themi po i mbyllim ca gjykata, edhe njerëzit le të shkojnë të marrin shërbimet në Tiranë. Po imagjino një çështje, domethënë ti je në Delvin ta zëm ose në Tropoj, dëshmitar apo hallexhi apo njëri që do të zgjidhë një çështje dhe të vish në Tiranë për të zgjidhur çështjen në gjykatën e apelit. Pra, numri i dosjeve në gjykatën e apelit nga raporti i fundit të Komisionit Evropian ka qenë 18.000 në gjykatën e Tiranës, gjykatën e apelit. Dhe aty janë 6 gjyqtarë, çka do të thotë 3.000 dosje në tavolinë për një gjyqtar. A shtoj tani edhe dosjet që do mbledhen në rrethet? Nuk është zgjidhja duke shkurtuar gjykatat, se i bie që domethënë që skemi kputë, tash të presim këmbët e njerëzve. Zgjidhja është duke rritur numrin e gjyqtarëve dhe duke ofruar shërbimin tek qytetarët. Pra, në këtë sens, ajo që në fakt është revoltuese, në fakt është e mënyra e raportimit gazetarëve, që raportojnë se do po rritet eficienca. Do të çfarë eficience po rritet? Do të imagjinon të një çështje që do kesh ta zëm në Has, në Kukës apo në Reç, do marrësh një burgos nga aty do sjellësh një gjykatë në apel në Tiranë. Çfarë koste ka transporti, shoqërimi, më thet tash? Edhe për pjesën e logjistikës është një kosto. Shtesë. Është kosto për qytetarët, është kosto për taksa pagusit, që paguajnë të gjitha, dhe nuk është kjo zgjidhja. Kur, do të thënë, kur ti ke shumë dosje, çfarë është historia? Ti mbledhem të gjithë në një vend? Ti bëjmë kapicë apo të bëjmë depo me dosje? Zgjidhja është që duhet shtosh numrin e gjyqtarëve, dhe ti duhet mendosh, planifikosh në kohë, se si do ta bësh për 5 vitet e ardhshme, për 10 vitet e ardhshme, por duket të planifikimin e çalojm. Do të thënë, u desh shumë vonë deri në momentin e fundit që të kuptojmë që duhet shtuar mandati i këtyre. Pse? Sepse nuk u dëgjuan. Komisionerët apo këto strukturat përkatëse të reja kanë kërkuar me kohë që donin më shumë fonde, më shumë njerëz për të përballuar punën, nuk i dëgjoi njerëj. Dhe për shkak se nuk i dëgjoi njerëj, vim të improvisim minutat e fundit, hajt po i shtojmë afatin këtyre. Që më e pakta ka një shumëzim vonesash. Ne kemi tashmë vonesa, po do të bëjnë edhe më të mëdha. Nuk është çështja këtu tani, nuk kam rritur çështja për diskutuar peshkun e madh, të voglin, peshkaqenin, delfinin apo balenën. Çështja është për të marrë drejtësi për gjërat vogla, çështja administrative, ke një ankesë në vendin e punës, çështje civile, do të bësh një zgjidhësh një çështje, çështje të biznesit, edhe çështjet penale. Pra bëhet fjalë që mekanizmi i drejtësisë do duhet të veprojë për të dhënë drejtësi. Dhe kostoja e mosdhënies së drejtësisë apo e vonesës është më e madhe, është mërzitshme e madhe. Ka një thënie të vjetër, maksim të vjetër që drejtësia e vonuar është drejtësi e munguar. Dhe në këtë rast, kjo harta e re është vetëm shpërfaqe e problemeve të vjetra.
do të thënë harta e re drejtësisë, harta e re gjyqësorë. Çfarë do të thotë? Po shkurtojmë gjykatat, po mbledhim, po mbajmë vetëm një gjykatë apeli në Republikën e Shqipërisë dhe pretendojmë që jemi më eficient edhe po I shërbejmë më shumë qytetarët. Është krejt e kundërta. Është krejt e kundërta dhe është një moment për të reflektuar, një moment për të diskutuar. Duhet të menduar që sot, domethënë ti nuk ke gjyqtar apeli, si çfarë do të bësh, çfarë zgjidhje ka. Nuk është zgjidhja, domethënë duke I mbledh gjithë në një vend dhe duke I mbledh dosjet në Tiranë. Kjo mund të ishte Tiran... një nga pyetjet që kryeministri mund të bëjë tek qytetarët për konsultim. Po nuk janë pyetje, më këta janë siç e them ti, është mali I dajtit që nuk do ta shohim. Të qartë. Duket është një çështje e madhe dhe rëndësishme që mbase nuk ka nevojë të pyesësh, sepse llogaritë janë të thjeshta. Do të thënë është një çështje kaq do vjen duke vjen në një farë mënyrë duke u majisur. Edhe çfarë bëjmë ne? Nuk I kthehemi situatës që ilaçi na dërmoi dëmshëm se sa, ëh. Më dëmshëm sa vetë smundja. Dua të të pyes edhe për politikën, në fund të bisedës. Çështja më madhore duket se është Sali Berisha ndaj Lulzim Bashës, midis të cilëve është hedhur nga pala e Zotit Berisha një ultimatum në datën 5 janar dhe në datën 8 janar është njoftuar ndërkohë një protest dhe dje Zoti Berisha shpjegoi për kolegen tonë Merita Haklaj që protesta do të jetë paqësore dhe populli demokrat, 44.000 persona që ishin në stadiumin Air Albania, do ta nxjerrin në mënyrë të paqet nga zyra Zotin Basha për ta zhveshur ndërkohë dhe nga fuqia që ai pretendon se ka. Çfarë presim në javën e parë 10 ditën e parë të janarit? Po duke se nuk u presim datën 1 janar, po presim datën 5 dhe datën 8. Sikur do të nisë kalendari. Sikur do të nisë kalendari me datën 5 dhe datën 8. Tanë zhvillime të brendshme të Partisë Demokratike që nuk morën dot u majisën në një farë mënyrë, por nuk e kanë marrë ende zgjidhjen. As në 11 dhjetor, as në 18 dhjetor, dyshoj shumë që do e marrim datën 5 apo datën 8 janar. Një është çfarë do thotë gjykata, sepse domethënë është dërguar statuti edhe I datës 11 dhe I ndryshimeve të bëra që në korrik. Edhe e dyta është çfarë do të thonë 44.000 ose antarët e Partisë Demokratike. Por ajo çfarë është e dukshme është paaftësia për të zgjidhur një krizë politike brenda Partisë Demokratike. Edhe në një mënyrë ironia, paradoksi është të bashkohemi duke u ndarë. Do bëhemi më të mëdhej duke u ndarë me njëri tjetrin. Dhe kështu që nuk është thjesht, nuk e shoh zgjidhjen asnjë anar, asnjë shkurt, ndoshta as në mars. Është një zgjidhje që do të vi duke u shtyr për shkak të dinamikës edhe kontekstit që kush fillon ngjarjet dhe në mënyrë paradoksale është që media do të skanoj, do të kushtojë më shumë kohë, le të themi, opozitës sesa qeverisës së vendit. Gati viti I parë qeverisës do kaloj duke thënë se opozita s'po na qeveris mirë. Këtu do të jemi, do të përcjellim atë se çfarë do të ndodhë. Megjithëse do të jemi edhe në biseda të tjera për të analizuar mbase mini apo mikrongjarje të tjera brenda në selinë e Partisë Demokratike. Unë ndërkohë ju falenderoj shumë, kënaqësi si gjithnjë. Faleminderit.